gjatë 3 muajve, 4 muajve të fundit, kam bërë një përpjekje titanike për të vënë në linjë Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe të Evropës për detyrën kryesore të tyre për procesin e integrimit evropian. Kam disa kolegë socialistë dëshmitarë se si kemi hasur në një rezistencë totale nga ana e ministrisë. Për herë të parë në këtë parlament që kur është mbledhur në shtator, ne nuk bëjmë dot një mocion me debat për integrimin sepse ministria nuk na ka sjellë akoma një plan pune për progres raportin. Jam përpjekur në mënyrë konstruktive sa herë ka rënë rasti që sigurisht ka një çështje që na bashkon gjithë palët, nuk kam asnjë kompleks. Sado që të thonë jeni të shitur, të bler, të hedhin balt, të gjithë me radhë është integrimi. Çdo gjë që është e nevojshme për procesin e integrimit, unë do ta votoj, jam e sigurt, Partia Demokratike do ta votoj. Në këtë rast, në marrëveshjen IPA, me një shumë të konsiderueshme, prej mbi 100 milion eurosh, është paketa tradicionale e IPA-s që çdo vit në mënyrë periodike miratohet, pavarësisht shkon mirë apo keq, pavarësisht se çfarë bën qeveria, pavarësisht se si zbatohet, këtë paketë e miratuar në kuadrin financiar 7 vjeçar, BE-ja ja jep qeverisë, ashtu si ja jep gjithë qeveritë të tjera të Ballkanit Perëndimor, nuk është asnjë arritje e madhe, nuk është absolutisht asgjë sigurisht për të mburrur në këtë rast, un them fal Zotit që kemi partner. Fal Zotit që kemi miq, se si shikohet nga ndarja buxhetore, ashtu si që pa edhe gjatë pandemis, kam mbështetje për pandemin. Fal Zotit kemi miq e partner, sepse ka fonde për ndërtimin, kishte për ndërtimin. Pjesën më të madhe në fakt ka dhënë më shumë BE-ja për ndërtimin se çka dhënë qeveria shqiptare. Ka pasur më shumë punë BE-ja në procesin e rindërtimit se sa qeveria shqiptare. Edhe fondet e BE-s, fal Zotit që i managjuan vetë, se po t'i kishë managjuar qeveria diej se ku do shkonin, me ndërtesa doganash e tatimesh, ashtu si që pëndodh tek 5 maj. Lajmi mirë sigurisht që është paketa financiare që do të votohet nga Partia Demokratike. Lajmi keq është që do ta managjojë Ilir Beqja. Fatkeqësisht mora vesh gjatë kësaj jave që agjencia e re e krijuar në zyrën e kryeministrit për managjimin e fondeve do të marrë dhe rolin e Nipakut. Do të marrë rolin e koordinatorit kombëtar të IPA-s dhe do të koordinojë njëkohësisht dhe këto fonde. Kur them zonja ministre që janë përpjekur nga pikpamja e parlamentit sigurisht nuk marrë përgjegjësitë e detyrat e askujt që i takojnë që t'i bëj vetë, për të sjellë parlamentin në rolin monitorues dhe mbikëqyrës që i takon për procesin e integrimit, janë përpjekur të kuptoj se çfarë struktura është kanë ngritur qeveria shqiptare, sa është gati qeveria shqiptare. A i kemi neve sot një ekip të fort negocimi? Jo, kemi një krye negociator me një ushtri zëvëndës ministra që nuk e kuptojnë procesin. A kemi ne sot drejtorit fort anë ministrit e linjës? A kemi ne sot strukturat ngritura për fondet e BE-s për t'i managjuar? Me strukturat të decentralizuara të cilat janë njëkohësisht edhe të miratuara nga institucionet e Komisionit Europian, fatkeqësisht balanca në managjimin e fondet të BE-s me agjensin e krijuar që do të miratohet nga deputeti që ka hequr mandatin ky parlament, zoti Ilir Beqja, nuk i ka. Është një vendim i cili është marrë javën e kaluar dhe mua më vjen keq, po të njëjtin mendim ndajnë edhe bashkëpunëtorët tanë, Komisionin Evropian dhe delegacionin e Bashkimit Evropian. Për sa i përket elementit shumë të rëndësishëm që diskutoi kolegu Balla zgjedhjet e 6 marsit. Sa herë vin zgjedhjet, fillon avazi i ri. Sot, as 3 dit pa u miratuar data zgjedhjeve, filluan pagesat e rindërtimit në Durrës. Doli lista re. Nga 24 prilli nuk ishte asnjë pagesë. Deri sot, kur filluan pagesat e para, se ka zgjedhje. Se këtu politika fatkeqësisht i fut duart e turinjt në zgjedhje. Sa herë që ka zgjedhje kudo, zgjedhje lokale, zgjedhje federate, zgjedhje në çdo lloj institucioni, këtu po nuk u përfshi politika, po s'u përfshi Rion Velia, në fakt këtë rast, nuk bëhet, nuk hecet dot. Unë jam një nga ato pak njerëz dhe po shoh këtu zotin Braçe që po flet me vete dhe nuk është i kënaqur që unë do flas për këtë çështje, që e kam kritikuar federatën këtu e 6 vite më parë, po është e papranueshme, është e papranueshme që politika është e papranueshme që politika të ndërhy sot në çdo lloj zgjedhje, sa herë kemi zgjedhje, që nga federata deri ke zgjedhjet lokale, është e papranueshme që Shqipëria të bëhet tabel qitje në gjithë mediat ndërkombëtare, në të gjitha mediat ndërkombëtare, për ato që ndodhin dibër,
se ishin zgjedhje lokale dhe ato, besoj që i kujtohen gjithve që ishin zgjedhje lokale dhe ato ndibër të pjesshme. E të gjithë këtu harrojnë, që të gjithë harrojnë se pse arritëm në këto zgjedhje të pjesshme lokale. Se përsëritëm vesin e shkuar, kandiduan persona me rekorde kriminale. Prandaj kemi sot zgjedhje të pjesshme lokale. U harrua ajo, filluan pagesat e rindërtimit, do filloi presioni, jam e sigurt do ngrihet gjithë shteti në këmbë, se sa herë kemi zgjedhje kështu do ngrihet. Kështu ngrihen në fakt, duan patjetër çdo pushtet t'i takon sovjetëve, nuk ka gjë që mos preket këtu. Në lidhje dhe një element fundit, se kam folur shumë sot në fakt, po meqense nga gjitha krahët e politikës që fatkeqësisht sot folën me të njëjtën gjuhë këtë parlament, kishte edhe element në lidhje me Komisionin Hetimor të Inceneratorëve. Kush ka qenë antar i Komisionit Hetimor të Inceneratorëve, qoftë i PD-s, qoftë i PS-s, qoftë edhe i Foltores, që fatkeqësisht nuk janë këtu disa nga kolegët e mi në parlament, e ka vënë re çfarë jemi përballur në këto 3 muaj. Një hezitim total për të marrë përgjigje, për të nisur shkresa, për të miratuar rregulloren, një hezitim total. Po unë besoj që me atë konsistencën që kemi pasur për këtë çështje në 5 vitet e fundit deri në fund kam për të shkuar dhe nuk më dalon askush dhe nuk më intimidon askush, as më komplekson askush që thotë që komisioni nuk pati rezultat. Rezultatet u ndoiçojnë spak. Këtu duhet ndalem dhe të them vetëm 2 elemente që përsëri lidhen me Erjon Veliajin. Me qënë se ka që evdhen përmën ditë të fundit. Raporti i fundit i kontrolit lartë shtetit, që në fakt nuk është publikuar akoma, po delin ditët në vijim, tregon përfshirjen e kryetarit bashkis në aferën më të madhe korruptive të 30 viteve të fundit, kokë e këmbë. Çfarë thot raporti i kontrolit lartë shtetit për performancën e kontratave koncesionare? A i thot që bashkia Tiran e ka trefishuar koston e pastrimit me marjen e kontratës koncesionare dhe mbulon vetëm 22% vlerës saj, po kjo nuk është pjesa më e rëndë. Pjesa më e rëndë është që ka një kontrat e cila e kanë firmosur për 20.3 euro për ton mbetje, që e paguan, ndërkohë që flasin, vazhdon e paguan, dhe kontrolli i lartë i shtetit thotë që nuk ekziston inceneratori, nuk bëhet procesi incenerimit, është thjesht një landfill. Ka 3 vite që Erjon Veliaj ka paguar mbi 60 milionë euro për një proces që nuk ekziston. Kam shkresa pa fund që do t'i çojë gjitha do t'i depozitojnë në spak. Dyshoj shumë që mund të lëviz tek njerëzit me pushtet. Po askush nuk ka për ta kompleksuar Partinë Demokratike për të shkuar deri në fund kësaj afere. Deri kur të gjithë fakte, dokumentat bëhen publike dhe deri kur gjithë shkojnë për para drejtësisë. Faleminderit. Fjala është për zonjën Gjula Meti, për procedurë dhe zoti Braça. Kishit replikë, okej.